Presioni Bashkimit Evropian gjatë mbledhjes së 12 të Këshillit të Stabilizim Asociimit mes BE-s dhe Shqipërisë bëri kryeministrin shqiptar të rihiqet nga pasaportat e arta, por jo nga amnistia fiskale dhe legalizimi i kanabisit, për të cilat në konferencën përshtyp në krah të dy zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian, Josep Borrell dhe Oliver Varhelyi, tha se ka pranuar ekspertizën e BE-s. Për sa I përket pasaportëve të arta, e kemi pezulluar procesin deri kur të sqarohet në nivel evropian qëndrimi. Për amnistin fiskale, ne e vlerësojmë shumë angazhimin e komisionit për të na ofruar ekspertizë. Duam të vazhdojmë punën me ekspertët. Ne nuk heqim dorë, thjesht sepse kjo nuk është një gjë e mirë. Kemi përfunduar dhe gjithë procesin e konsultimit për kanabisin mjekësor, kështu që do të vazhdojmë në parlament. Kryeministri shpejtoi të mbroj punën e SPAK përballë kritikave për luftë ndaj korrupsionit apo përparimin e reformës në drejtësi. Për të treguar pavarësinë e këtij institucioni, Rama tregoi rastet e zyrtarëve të majtë të arrestuar, ndërsa paralajmëroi të tjerë që kanë probleme me drejtësinë. Drejtësia godet pa parë majtas, pa parë djathas, por duke parë vetëm drejt. Prokuroria speciale kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar po godet individ të lidhur me pushtetin, cili do qoftë, nëse ka punë me drejtësinë, duhet të marrë avokat. Partia Socialiste që qeverisë nuk ofrojnë shërbime avokatie për askën. Përfaqësues I lartë I BE-s, Josep Borrell, nuk ju shmang përgjigjes së drejtë për drejtë për shpalljen ose jo non grata të ish kryeministrit Sali Berisha në BE. From our side, nuk kam asnjë informacion për propozim për sanksione për qytetarët shqiptar. Dy zyrtarët evropian thanë se zgjedhjet e majtë do të jenë një tjetër test për Shqipërinë, për të cilat nuk do të mungojë monitorimi ndërkombëtar.